Fillimisht në njën më të madhe shtojmë 3 vezë, por vezët duhet jenë në ambient dhume, mos paku për 2 orë. Te vezët shtojmë 8 lugë gjelle të pluta me sheqer. Dhe vazhdojmë të përzijemi në tel kuzhine për 1 deri në 2 minuta, derisa sheqeri të tërhetet pak të vezët. Tani vazhdojmë që ta shtojmë 1 gotë 200 ml me qumësht, 1 gotë çaj 100 ml me vaj. Përzijemi edhe një herë. Tani te brumi do të shtojmë 8 lugë gjelle të plota me miell, 1 lugë gjelle me një shiste, vanilj sheqer dhe 1 pako pluhur për pjekje. Përzijemi një herë mirë, pastaj vazhdojmë që ta shtojmë edhe kakaon. Te brumi shtova edhe 2 lugë gjelle tjera me miell dhe do të vazhdoj të shtoj edhe 2 lugë gjelle me kakao. Përzijem edhe një herë. Marrim një tepsi me dimenzion me numër 28. Poshtë tepsisë kam shtruar letër për pjekje dhe pjesët anësore dhe poshtë e kam lyer me margarinë. Brumin e përgatitur vazhdojmë që ta shtrojmë në tepsi. Vazhdojmë me pjekjen në furrë të parangrohur në 220 gradë për 20 deri në 25 minuta. Brumi është pjekur, sapo e kam larguar nga furra. Do të lejojmë që të ftofet brumi një herë vetëm për 5 minuta. Tani që brumi është ftofur për 5 minuta, marrim 200 ml qumësht të ftoftë dhe vazhdojmë të shtojmë nga pak sipër brumit për ta zbutur. Tani brumin e largojmë anësh dhe lejojmë që të pushojë, ndërkohë ne e bëjmë gati krimin. Në një tenxhere më të madhe shtojmë 700 ml me qumësht. Qumshti do të shtojmë 2 pako me puding me aromë të vaniljes. Brenda në tenxhere shtojmë edhe 5 lugë gjelle me sheqer. Vazhdojmë tani në zjerje, në zjarr mesatar, duke e përzier pa ndërprerje derisa pudingu të fiton trashësinë e dëshiruar. Dhe tani që pudingu ka fituar trashësinë e dëshiruar, e largojmë më një herë nga zjarri. Pudingu vali nxehtë, shtojmë 75 gram margarinë ose gjalp të pakripur dhe përzijemi. Me njëherë vazhdojmë që të shtojmë 150 gram biskota të bluara. Përzijemi edhe njëherë. Në kremin valt nxehtë e shtojmë sipër brumit. Me ndihmën e një luke e lëmojmë mirë kremin që të na bëhet i barabartë në të gjitha anët e ëmbëlsirës. Dhe po e vreni kremi po trashet me një herë, trashet nga biskotat që i kemi shtuar. Kjo ëmbëlsirë njihet me emrin krem banana torta. Pra duhet që të shtojmë në këtë ëmbëlsirë edhe banane. Unë kam gjetur disa banane kështu të vogla, por mund të lirisht përdorni edhe banane thjeshta duke i ndarë në gjysë. Këto unë i gjeta në Tiranë. Vazhdojmë i rendisim kështu të ëmbëlsira. Në njën më të vogël shtoni 150 gram çokoladë. Unë preferoj që të përdor çokoladë të qumshtit. Për çokoladës do të shtojmë dikon parafërsisht 100 ml krem pana për ëmbëlsira. E vendosim tani në zjarr mesatar, duke e përzier her pas here, derisa çokolada të shkrihet. Dhe tani me çokoladën e shkrir
E mbulojmë tër ëmbëlsirën sipër. Fillojmë nga bananet. Dhe tani lejojmë që ëmbëlsira të pushojnë në frigorifer për 3 deri në 4 orë, të shtrëngohet mirë dhe është e gatshme për të vazhduar dhe për ta shijuar. Dhe të dashur miq, krem banana torta është gati, është ftofur mirë, është shtrënguar dhe si gjithmonë, si në çdo fund video, edhe në këtë video do ta bëj demonstrimin e recetës nga afër.